Takimi 26 qershori në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë dështoi kryeministri i Kosovës Albin Kurti për takimin kok më kok me presidentin serb vendos tre kushte, gjë që Vucic nuk pranoi. Kushtet ishin formalizimi i marrëveshjeve bazike duhet të nënshkruhet nga shefat përkasës qeverive, tërheqja e letrës së rezervimit deportuar nga ana e ish-kryeministres serbe Ana Brnabić më datën 13 dhjetor, dorëzimi i kryekriminalit Miral Adoçić dhe grupit të tij paramilitar terrorist të organit gjyqësor kosovare, i gjenerali ushtarak amerikan Muharrem Alarlusha, ka thënë se pas këtij dështimi qëndron lidhja e Vucic me Macronin, duke referuar një bisedë telefonike që mbylli çdo derë që mund të arrijë ndonjë gjë pozitive në dialog. Sipas tij Vucic dhe Macroni bën kurth kurtit me këtë takim, por që kryeministri e dinte për planin e Vucicit, dialogu dështoi para se të fillojë. Macron dhe Vucic ishin kundër çdo marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, që nuk është në dobi të Serbisë, unë isha i sigurt 100% që takimi i datës 26 qershor do të dështojë. Biseda telefonike jo e fundit ndërmjet Macron dhe Vucic e mbylli çdo derë që do të merrnin të ndonjë gjëje pozitive.